të lutam, do më thonë, po të qënë. Unë, personalisht, mendoj që... Si ishte pyetja, tamam, tamam? Se du të apësosht të bravo, që të cilësi që ke? Mund të alizosht, lutë? Jo me t'i vë. Karakteristikat. Një sekundë, falenderit. Duhet të ngrihen përpara monitorit dhe se cili me radhë duhet të jap një seri argumente se çfarë cilësisht duhet të ketë një fitues i Big Brotherit. Atëherë, një fitues i Big Brotherit, çfarë cilësisht duhet të ketë, është pyetja. Për mendimin tim nuk ka një formulë. Ne jemi një numër X banorësh në këtë shtëpi. Në shtëpinë më të madhe të shqiptarisë, më të parën të shqiptarisë, jemi X banor plus një banor tjetër i padukshëm dhe shumë i madh. Ky eksperiment bëhet për të dhe sido që të sillesh, çfarë do të kesh në kokë, çfarë do roli të kesh veshur, çfarë do bluze, pantallone, apo çorapesh, ti para ti banori tjetër, që është publiku, qofse s'kuptohet, je gjithmonë lakuriq, në kuptimin metaforik të fjalës, me sikur pra. Sepse ai të shef ngjyrat e mendjes, ai të lexon çfarë po mendon, çfarë po bën, kë po shikon, si po shikon, çfarë thua, pse po e thua, etj. Të paktën unë këtë kam mësuar nga zanati im dhe profesorët e mi më kanë përsëritur gjithë jetën që para publikut, me gocë dashur, je lakuriq, të shef çfarë po mendon. Absurde, se kuptoja kur isha më e vogël, si do më shofi mua ai çfarë po mendon. Po gjithë ato që bën pra ti, si lëviz dorën, si lëviz syrin, si lëviz vetllën, janë çfarë po mendon. Karakteristikat që duhet të ketë për mua janë të rëndësishme të jetë njëri, më kryesorja, njëri. Të ketë një thelb njëriu. Të tjerat pastaj kush do ngjisi më shumë, kush do ngjisi më pak, varet, është preferenca e publikut, është zotësia e personazhit që do fitoj, është në çdo Big Brother ka pasur personazhe shumë të larmishëm që kanë fituar, asnjëri si kanë gjajt tjetrit. Nuk kanë qenë asnjëherë njësoj që ky ka qenë si ky, ky ka qenë si kjo, prandaj fitoi, jo, asse edhe i herë. Varet si merr historia rrugës, varet si kush i ngjit publikut, kush i ngjit shtëpisë, kush i ngjit vetes dhe kush ka çik fat, se pa fat nuk bëhet. Çfarë tjetër doja të shtoja? Njeriu, njeriu. Për mua karakteristika kryesore është njeriu. Ti je i vërtet, disa prej jush shpesh i dëgjoj që thonë, jashtë do pim kafe, jashtë do... Edhe unë e kam thënë, sepse me disa njerëz kam një empati të vërtet këtu brënda, dhe do doja që deri në fund, deri sa ti jemi këtu, do doja të mbaja, të zgjasja. Nuk e di çfarë do ndodhi, se kanë qënë burra më të mirë se ne dhe nuk u ka ndodhur, por kam dëgjuar disa personazhe që thonë këtu hajë se loja, loja, jo. Unë kam 47 ditë si juve këtu dhe këtu nuk mund të jesh në loj. Këtu po investon kohën më të shtrenjtë, dhe më thënë gjërë më të shtrenjtë që ka njeriu, kohën. Ne s'kemi pasurit tjetër. Ne kemi vetëm kohën dhe jemi duke e investuar këtu, kështu që nuk është loj. Për mua nuk ka qenë në asnjë moment loj. Për mua është jetë, po bashkjetoj me juve, ca i duroj, ca zdu me i pa me sy, ca zdu me i një me erë, po kur undan, këto në ranë. Hiqë, për ta mbyllur, mendoj që karakteristika kryesore është ti jesh njëri. Kaqë.